Në zadrim të lezhës u përkujtuan klerikët që dhanë jetën e tyre duke përhapur fjalën e Zotit. Në ceremoninë e posaçme ishin përfaqësues të klerit katolik, njohës të letrave të historisë, të cilët vlerësuan rolin e Pal dhe Gjon Gazullit, si dhe paraardhësve të tyre. Ku erdhi dita që t'i kujtojmë dhe t'i nderojmë ato njerëz të lartë, me ndjen dritur që gjithë jetën e tyre punuan për fe dhe për adhe. Këtu duhet nënvizuar që linja e gazullorëve është e pashkputur në shërbim të fes, por dhe të kombi shqiptar për shekuj, për rreth 5 shekuj, dherën ditë të sotmet. Është një nga mbiemrat më të përmendur, por në fakt historiografia shqiptare jo shumë ka bërë për njohjen e tyre, për mësimin në shkollat, që ka është një nga detyrat që unë edhe në emër të Ministrisë Arsimit që ju përshëndes, duhet të ndodhë që gazullorët jenë më prezent në tekstet tona. Antoneria Gazulli, mbesa e klerikve, shprehu mirënjohjen për ceremoninë në nderë të xhaxhëllarëve të saj. Faleminderit për gjithëve, për ata që kanë bërë këtë farë veprat, kur i vepër. I falenderojmë edhe nga ana dy vëllezërve të mi që janë në Greqi me pamundësi që situasë kanë mujtë me ardhë. I falenderoj nga familja jeme. I vendosur pranë kishës së Daçit në Zadrim, ka tashmë një monument në nder të klerikëve Gazulli, që të jenë në kujtesën e brezave të Zadrimës.